Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Të nderuar vëllezër, vazhdojmë me shpjegimin e librit Aqidat Tahawiyye me autor Imam Tahawin Allahu mëshiroft, me shpjegim të Sheikh Salih al-Fauzan Allahu e ruaj. Thot autori Allahu mëshiroft, tema 83. والحوض الذي أكرمه الله تعالى به غياثا لأمته حق. Dhe haudhi me të cilin Allahu i lartësuar e nderoi pejgamberin e tij sallallahu alaihi wasallam për të shuar etjen e popullit të tij është hak, është i vërtet. Thotë Sheikh Salih al-Fauzan, Allahu e ruajt në shpjegimin e kësaj teme, për gjërave në të cilat besojnë pasuesit e sunetit dhe të xhamatit, prej atyre që janë saktësuar pra transmetimet nga i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam në çështjet e ditës së gjykimit dhe në gjërat që do të ndodhin në ditën e gjykimit është edhe haudhi ose burimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me të vërtet që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka lajmëruar neve se ai ka një haud, një burim në ditën e gjykimit, i cili do të jetë në tokën e mahsherit, toka ku do të qëndrojmë pas ringjalljes. Pra, i cili do të jetë në tokën e mahsherit, në të cilin do të shkojnë pasuesit e tij sallallahu alaihi wasallam. Pra do të prezantojnë te ky burim pasuesit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ata të cilët e kanë besuar dhe e kanë pasuar atë sallallahu alaihi wasallam. Ata do të pinë prej këtij burimi dhe pasi të kenë pirë një herë të vetme, ata nuk do të ndjejnë më kur etje pas kësaj. Pra, sepse dita e gjykimit është e gjatë dhe është e shumë përvoluese. Dhe gjatë gjithë kohës së qëndrimit në ditën e gjykimit, ata që do të pinë një herë ujë prej burimit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ata nuk do të ndjejnë më etje gjatë gjithë kësaj kohe. Kjo sepse dita e gjykimit është një ditë shumë e vështirë, ditë që ka një nxehtësi përvoluese dhe shumë të madhe. Atë ditë etja do të jetë e madhe, kështu që Allahu i lartësuar e ka bërë këtë haud për të shuar etjen e umetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, duke ua bërë të mundur që të pinë në të. Është e ditur se Allahu i lartësuar e ngjall tokën dhe krijesat e tjera me shiun, të cilin ai e zbret prej qiellit. Kështu edhe haudhi është furnizim prej Allahut të lartësuar, me të cilin ai do t'i ushqejë robërit e tij në këtë nxehtësi dhe nevojë të madhe të ditës së gjykimit, ku njerëzit do të kenë nevojë për ujë. Haud do të thotë burim ose vend ku mblidhet ujë, pra vend ku grumbullohet ujë. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam e ka përshkruar atë duke thënë se ai është një burim shumë i madh. Gjatësia e tij është sa ecja e një muaji. Dhe gjerësia e tij është po aq sa gjatësia e tij. Enët që do të përdoren për të pirë ujë në të janë sa numri i yjeve në qiell. Çdo njeri që do të pi një herë të vetme prej ujit të tij, dhe nuk do të ndjejë më kur etje pas kësaj. Uji i tij është më i bardhë se qumshti dhe më i ëmbël se mjalti. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka njoftuar se do të prezantojnë në të, pra do të afrohen, do të vinë tek haudhi i tij disa grupe njerëzish, të cilët do t'i shtyjnë dhe do t'i largojnë prej haudhit, pra me lajket do t'i shtyjnë dhe do t'i largojnë prej tij, duke i ndaluar prej pirjes në të. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam do të thotë: O Zoti im, ai është umeti im, ai është umeti im, pra pse largohen këta njerëz? Pse po i largojnë këta njerëz prej burimit, prej haudit, ndërkohë që ata janë umeti im?
Do me thënë, pse këta njerëz largohen? Përse ndalohen këta që të pinë ujë në këtë burim? Ndërkohë që unë e di se ata janë prej umetit tim. Allahu Azza wa Jall do t'i thotë, me të vërtet që ti nuk e di se çfarë kanë shpikur ata pas teje, pra pas vdekjes tënde. Pas kësaj, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam do të thotë larg prej atyre të cilët kanë shpikur dhe e kanë ndryshuar fejnë Allahut. Kështu që do të ndalohen që të prezantojnë për të pirë prej këti burimi, pasuesit e bidatit, pasuesit e devijimeve, dhe kundështuesve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ata të cilët kanë mohuar dhe kanë lënë fejnë pas vdekjes të tij sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, do të ndalohen edhe ata që e kanë lënë pasimin e sunetit dhe kanë devijuar me epshet dhe logjikën e tyre, duke formuar me dhebe të devijuara. Ata do të ndalohen që të pinë ujë prej haudit, sepse ata e kanë ndërruar dhe e kanë lënë udhëzimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kështu që nuk do të prezantojnë në të askush tjetër, përveç atyre që e kanë pasuar sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ata që e kanë pasuar sunetin me fjalë, me vepra dhe me besim të saktë. Pra, kanë pasur fjalë, vepra dhe besim të saktë. Disa prej dietarëve mendojnë se me fjalën Keuther, që është përmendur në fjalën e Allahut të Lartësuar, inna a'tainaka al-Kauther, me të vërtet ne ta kemi dhuruar ty o Muhammed Keutherin, është për qëllim haudhi për të cilin po flasim. Pra te ky ajet kuranor që është përmendur el-Kauther, disa dietar thonë që është për qëllim haudhi, ky burimi që do jetë ditën e gjykimit. Ndërsa disa dietar të tjerë thonë se fjala Kauther është për qëllim mirësia e madhe. Edhe nuk ka dyshim se edhe nëse është për qëllim mirësia e madhe, haudhi hyn në këtë sepse ai është mirësi e madhe. Pasi ai është mirësi për umetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ky pra është haudhi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kështu që e kemi obligim, pra është obligim besimi në të. Pra besimi se ky ta besojmë ekzistencën e haudhit në ditën e gjykimit dhe është obligim që të besojmë se ai është i vërtet dhe në realisht do të gjendet në ditën e gjykimit. Gjithashtu, është obligim që njeriu të kapet pas sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në mënyrë që të pijë prej këtij burimi në ditën e gjykimit dhe të ruhet dhe të largohet prej bidateve dhe devijimeve, pasi për shkak të tyre do ndalohet që të pi ujë në burimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në ditën e gjykimit. Ky është mësimi për sot. Subhaneke Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.